Për të partive opozitare thonë se do të marim pjesë në seancën e kuvendit e Kosovës për të shqyrtuar e komandimet e komisionit për të drejtat e njeriut, barazi gjinore personat të pagjetur lidur me peticionin kundër shtrejntimit të qmimit e energjis elektrike, nëse kjo futet si pike rendit të ditës nga ana kryesisë e kuvendit. Por ata thonë se do t'i vazhdojnë protestat nëse nuk përmbush kërkesat e tyre për anulimin e vendimit për shtrejntimin e energjisë elektrike dhe shkarkimin e bordit të ZREs. Kryesia Kuvendit e Kuvendit të Kosovës në mbledhjen e së martës do të shqyrtoj rekomandimet e këtij komisioni kundër shtrejntimit të çmimit e energjisë elektrike. Deputeti i Lëvizjes Vetvendosje Klau Njuvca tha për Tribuna Channels do të marrin pjesë në seancën e kuvendit për të debatuar lidhur me këtë pikë, por ai thasë nuk do të ndalin protestat nëse nuk përmbushën kërkesat e opozitës, që sipas tij janë shfuqizimi i shtreqtimit të energjisë elektrike dhe shkarkimi i bordit të ZREs. Po natyrisht protestat ne kemi thënë se do të vazhdojmë përderisa të mos realizohen këto kërkesa për të njëjtën kohë do ta letë themi do të vazhdojmë angazhimin tonë edhe brenda kuvendit të Republikës Kosovës. Kërkesat sa i përket energjisë elektrike të fokusuar në protest kanë të qenë anullimi vendimit për shtrejtimin e energjisë elektrike një dhe së dytim shkarkimi bordit të zyre së regulatorit të energjisë elektrike. Edhe nën në, në kryetari i AAK-ës, Ahmet Isufi thasë është mirë këto përkesat të të plotësohen në kuvend në mënyrë që të shmangën protestat. Ne dhe të kërkojmë që të hynë në pikë të ditës, Por nëse syn, atër përsëri do të lëshot seansa sepse konsiderojmë që është e pat drejt ndaj qytetarve të Republikës Kosovës të mos bëhet një debati tjilë. Po ashtu kërkojmë me këmgullësi që branda institucioneve të zhiden të qitha qështet që kanë bëjnë me kërkesat e qytetarve në mënyrë që të mos dilet në rrugë dhe të protestohet, sepse mbetet e vetë mja mënyrë për të protestuar nga ana tjetër, deputeti Mytaher Haskukaj dhe njëherë antari Komisionit për të drejta të njëriut, tha se dhe tyre Komisionit qaj e përfatson nuk është të ja prekomandime, por të konstatoj se si nëse peticioni është në regula dhe atë të procedoj për në kuvend, por e për këtë pajsoj kryesin e kuvendit. Kryesia e kuvendit pibon në disha ndryshime, edhe përstaj për dërgën komisionit, komisionit pibon edhe pak ndryshime, edhe në fund kështu përshkanë si topi tenisit, Mësë kryesisë edhe gjithmonë, komisioni për drejta e njëriju të pëllishonë më shumë për më shumë pe. Partitë opozitare me 16 të mbëdhjetë prillë patë mbë punimet në sance në kuvendit të Kosovës për shkak të mosfutjes në renditet të peticionit kundër qmimit e energjisë elektrike koalicionit qëtëtarve konsumator, sindikatave dhe organizatave jo qeveritare i përbër nga afro 70 subjekte jo qeveritare dhe sindikale në shtator të vitit të kaluar për mes një peticioni kam bledhur nbi 33.000 në shkrime ku ka kërkuar që bordi zërëes të shfuqizoj vendimin për shtrejntimin e energjis elektrike